sa fukur që fjallin brëma. Qëra ishte bukur, boj, se vetëm mirë brëma tamë, dhe mirë brëma e temi gjithon brëmje. Po jo, se si e the, e temi një pakos, e the mirë brëma. Mu duke, disi mu duke. Diva e ekranit pra. Po, si ato divat e shumë ta që ne kemi, si ato kërpurda që dalin pas shiut në ekran, po. Ti pse të kështu me gjelozi për koleget, Rozi? Jo, me s'kam gjelozi, po them të vërtetën. Si tua, më qëtua? Jam e sinqerë që ku fjori. Dhe ku konsiston sinceriteti ytë? Ma tua njërë hënjë e se qenkër ka sot, moj. Zhivë. Pas ke orën e së vërtetës, Rozi. Po, që ku fjori, nuk ta them. Tek politika, sepse ti e di që jeta jonë është rrethuar nga politika, po. Sa mirë e the, do të shkojmë një herë tek zoti Bushati. Bushati, po. Kush është ky? Bushati, po. Kush është ky? Si më nuk di zoti Nervin Bushati. Është ai që të jep mollën. Po, ma jep mollën jo. E ngatron pankës fare me këngëtarin. Po çfarë jep zoti Nervin Bushati? Është deputet i Partisë Socialiste, Rozi. Po ma lidh me një gjë këtë. Po me çfarë lidh, moj, si të ta lidh? Ma lidh me një ngjarje, me një histori, me një gjë, ha, ma lidh. Kush është? Ka thënë zoti Rama nuk është i rënë nga qielli, por është më i zoti në tokë, ta dish. E ka thënë, e ka thënë. Ta them unë, e di nga lindi dëshira ime me Lul Bashën deri në vdekje. Si dëshira jote me Lul Bashën deri në vdekje? Dëshira ime për të bërë këra me zotin Basha deri në vdekje. E di nga ka lindur. Slogan i ytë me Lul Bashën deri në vdekje. Si lindi njerë se jam kurioze. Lindi që kur tha, zoti ma jep mollën, po po, ta këtë shprejen Rama në qien dhe në tokë, se shta mi shpreje Po ju nuk keni asë një të keqë, zoti Kryeministër, ju jeni më i miri që ka rënë në këtë tokë. Këmi që Rama nuk është i rënë në qëllë, por është më i zoti kësaj tokë. Ja, bravo qo, por ne kemi Lul Bashën, më të zotin, dhej në vdekje, Lul Bashën. Më të gojnë sërin të një rozit të lutem. Zoti Bushati, kalek. Sëtë që të të pëlsasin. Se të pëlsasin, e shka këtu për të shprejo në këtë mënyrë, zoti Kryeministër, po kalek. Ka, ka? Ja, ta thash. Bravo i qofë, po bravo të... Atë në kemë më mirë, të legët, po shumë gofë. Si të gjithë, zoti Kryeministër, si i bëri, ku i bëri. Si i bëri, ku i bëri. Po nuk është si ti, qëfar të kalën të i babaj, Rozi? Një, këshu... Ty të kalën vetëm ka stritin të ka trashguar, kurse mua babaj më trashgon vetëm kredin, Rozi. Kredin, o e di shumë, i mbaron. Ka më fat lumë, e se ne. Nesë, nesë. Nuk kam vendosur asë një pasurin nga rukudata kërë kam mirë në politikë, gjitha jam pronat familjes tim. Këte di dhe Zeneli, shkoni pyetin për tonë. Në SPAK, unë kam besim në drejtësi, letë shkojtë dherin fund. Po isha labet, pushteti popullor zëmër gjere dhe ma heqë këtë damë që kam, se unë dava nga njeze për si gjalli, po vëdoni për në vëdoni. Pronat janë familjes edhe janë trashguar nga imat. Dikuf le lepurit. Dhe ne do t'a gjemë se zbënë se për këtejmë i mbledhë. Po shqetsojsh asë s'po gjeni në asgjë për mua si që kanë njësur me gjithë tjerët. E po ha urdo a gjeni atëhere. Do t'a gjemë, ke për t'pak. Po si, do t'gjeni pra panis në komarit. Kështu që letë gërmojnë në këtë arës. Gërmo tare, gërbo. A ty kam gjeni në ngordurun. Ska problem. Jeni i qetë? Jam shumë i qetë. E po mirë, gjeni, gjeni. Po qa mund të kemë deklaru? Unë i kam gjitha të ardhura private. Kush është motivi im për të mos deklaruar në i pronë? Ti e Nazif, ke regjistruar tokës më paga sa ke. Unë kam besim të drejtësia, kjo është e gjitha. Eshtë më tepër që nuk kam asë një të ardhur për të fshehur. Trego, se nuk kam sa puni për djathë, jo. E kini gabim, e kini gabim bre përleze. Po tokat aty janë, ato s'kan luetër nga vendi. Shkoni i matë një potë tënë. I kam të rëshguar, kjo është absurde komplet. More e zgjuar në qënë këti. S'kan qa gjejnë dhe... Këtu, këtu e paska, këtu! Vjen mirë të pak nëse duke shu si kur nuk në kishin gjitha si gjitha ju për budalejnë a merin e ve. Po, ja pra, unit këtujem në studio, pasi të gjuam zotin Bushati, komenti është i gjithi për tyro, Zanarati. Paska lek shë kupjori. Ta ta që në fillim. Paska, paska. Po jo me po shko. Po i ka për vete, moj dhe nëse ka, pastaj, e di, si thot një shprej, Rozi, parat një, dhe më katet dy, nuk duhet t'ja kujtosh tjetër. Ja, nuk është kështu, Shokofjori. Të plasim si popull, se popullit merë qafë. Parat dhe dashnoret nuk tregohen, Shokofjori. Kështu është, kështu është populli. Zakonisht dashnoret, po? Hynë tek më katet, Rozi, pra ndaj e bura kështu në mënyrë më të sofistikuar. Më falni ju, Shokofjori, ishim tek Zoti Bushati. Zoti Bushati, ju shkëlqen fëtyra, duke një që keni lek, po dhe nëse nuk i keni të deklaruar, Shokofjori. Ti nuk i as materialiste.
Po. Keni marrë në gjësë të bërë, jeni esëllë. Nuk e di, nuk është materialiste. Ti shenjëri unë gjithmonë me Rozi, pëse ke filluar të shkosh tani për te? Fakti, ki shonë njëri unë dhe qëfar vesh njëri unë, se po e pash njëri unë ka veshë diçka të shtrejnë, leku është brënda Shukufjori. Po s'ka problem, zoti Pushati më duket zemër gjërë Shukufjori. Dhe është bujarë duket. Dhe mua një mall do ma japi, jetë mall. Po. Një veta për keni shuar plumbët përfundimisht. Zoti kryeminist, ç'keni me ne? Ne kemi jetën tonë, komentojmë sipas mënyrës sonë, tek e fundit të rrugës. Ti paske hall realisht. Jo, unë hall, unë s'kam asnjë halli. Ne jemi këtu për të komentuar ato gjëra që bën juve, ç'a bëjnë këta Shukufjori? A po politik po, ju bëni politik dhe komentojnë po. Dje Rozi ishte 17 nëntorin dhe sigurisht kjo ditë gjeti hapësirë edhe tek emisioni Bum për të përkujtuar futbollistat. Më çu futbollistu. Ah, jo, jo. 17 nëntori. Po, apo në rregull, po. Që ishte dita e që ka fituar, që ka dalë Tirana kampion, që humbi me Partizanin Dinamo. Nuk e ke fabulën. Si se pas ka ka Berin zoti kryeministër se imagjino sa alogjike je në ato që thua, doli Tirana kampion sepse humbi me Partizanin ndërkohë që s'ka ligë fare. E para, nuk jam alergjike, unë që më thua mua alergjike. Alergjike, mua alergjike. Rozi, 17 nëntori është dita e çlirimit të Tiranës nga? Nga Partizani. Nga? Me që më kujtove Partizanin. Nga Gjermanët. Me që më kujtove Partizanin. Dje për Tiranën, foli edhe një tifoz i Partizanit. O, kush është ky? Zoti Erion. Erion Viliaj? Erion Isaj. Pse? Pse? Pse, zot, pse? Kë kemi ne zëvëndës kryeministër? Ata që nësë futbol! Ata të voglin që... Ata të voglin që futën... Qari vënd topi taj! Zoti... Erion... Ma thuj gëmën e parë? Brace! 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 Kemi i fitu ne! Brace! Brace! Do fitojmë ne! Sa i lezeqë që më shë balonë që kur trakullos futbol që kupjore... Asa qefe! Vdekje i fashizmit. Partia ka nevojë për ushqim, veshmbathje dhe për pare. Heroi nuk është materialist. Heroi është idealist. Ha më bra, ha. Heroi nuk vjedh. Heroi dhuron. Jetën mbi gjitha. Juve po bëni pall këtu, kurse ne po luftojmë atje. Ne ndryshojmë. Heroin kjo. Pse unë s'po të pëlqej? Në këto barikada, për çliruar vendin. Për çliruar Tiranën, që u çlirua si çdo krye qytet tjetër në Europë. Që nga lajmi sigurt, nuk e ka keq, jo. Nderes tek kujdo që trashgon frymën e heronjve të këtij kombi. Konferenca, ballthirrje për luftë armatosur dhe pa kompromis. Nderes tek gjithkujt që dha jetën për lirinë e këtij vendi. Konferenca që u mbajt këtu me iniciativën e Partisë Komuniste Shqiptare, na i hapi sy të gjithëve. Faleminderit. Bravo! Bravo! Ja, pra. Bravo! Tani më thua që të bëri përshtypje në fjalimin e zotit Braçe. Trupi i ti mjaft sportiv, Shukufjori. Lëri me një anë fizikun, po them fjalimin. Modeli i ti flokëve mjaft avantgard. Fjalimi, Rozi, fjalimi. Më pëlqen shumë se e thë, e bë. Po, që bënë me kofoli për socializmin. Socialistët ta progresistët janë pro liris. E, mi, po, tha që janë dhe antifashist. Po, e tha. Dhe foli edhe për... Si me nerva. Ishte si me nerva, të duk si me nerva aty, o? Po mua duhet të flet më zakonisht. Në rregull, mua më pëlqen se kishte kështu si me inat. Po, ndoshta edhe mund ta ke zgjuar herët me dikush i ka thënë, "Greu, janë këta që të marrin që shesin dy shekë Shukufjori." Rozi, të lutem se më lodhe. Ti merresh shumë me fjalë, merresh shumë me gjëra si përfaqësore dhe nuk merresh me thelbin, më Rozi. Zoti Braçe tha, heroi është idealist, nuk është materialist. Flocot, atë që kuptoj unë thelbi, domethënë, kur bie Ros, ke kohë të merresh me material xhamit të rase, ke vdekur Shukufjori. Nuk ke më ndjenjë. Po thande të tjera që heroi vetëm jep dhe nuk merr. Po si të marri kur ka rënë hero? Ka rënë dëshmor. Si të marri? Ku të marri? Nuk merr dot me Shukufjori. Të kalojmë në Kavaj. Ka patur edhe Kavaja për vjetorin e çlirimit. Dhe në Kavaj ishte vet ai. Ne pas kemi shpëtuar. I pari i Tiranës. Kush? Kush është më i madhi në Tiranë? I pari. Getoari më i madhi në vend. Zoti Erion Velia. Po unë për qaj jam unë apo? Uje, ju kemi për vizatim! Vitin e kaluar jo pa qëllim, u thtuam nga Lushnja në Rogozhin, Shijak,
Tun Kavaj. Qeveria që u nis nga Lushnja për t'u kthyer ndurrës në kryeqytet ndaloi 4-5 ditë në Kavaj. U bën bash për të sjellë qeverinë në Tiranën e sapo shpallur kryeqytet i Shqipërisë nga Kongresi i Lushnjës. Mund ta themi me plot gojën që për 4-5 ditë ishte Kavaja kryeqendra e Shqipërisë dhe kryeqyteti i përkohshëm. Edhe Kavaja në ndrejtimin dhe transformimin e partisë tonë, Partisë Socialiste. Një falënderim të veçantë duhet t'i jap Lali Redit. Ndaj, duke qëndruar sot këtu përpara jush, e them me bindje të plot. Ndaj dhe them sot me gojën plot, rroft populli Kavajës, rroft populli Tiranës, rroft populli Shqipërisë. Shumë punë na presin, por hap pas hapi, sfidë pas sfide, sukses pas suksesi, së bashku do të ndërtojmë Shqipërinë më të pastër se sot, më të gjelbruar se sot, më të rregullt se sot dhe më të sistemuar se sot, që patriotët tanë ëndronin dhe padyshim që fëmijët tanë e meritojnë. Po, e dëgjove zotin Veliaj që është një shi i qokave sot për sot. Po. Ku ka Sebepe, kemi zotin Veliaj që e merr me seriozitet, madje edhe ëmbëlsira, po sigurisht pse për atë video bëhet e gjitha tani. Madje. Thua sa mirë që janë këto lloj aktivitete, sa mirë që i kemi këto data, se çdo bënte zoti Veliaj. Asgjë me dorën e kokë, do luante derën, do thoshte gjyshe, si do thoje ti, do luante derën kur s'ka çfarë të bëj. E me gjyshe na ka marr malli për ty. Po dëgjoj, se me që jemi te gjyshja, se gjyshja kishte gjyshja me zotin Veliaj. Ja ta them unë. Zoti Veliaj gjyshe dëgjoj tani, nuk folin Kavaj dhe si ishte në Tiranë, nuk folin Tiranë. Po sigurisht më që foli edhe për çlirimin e Tiranës, foli edhe për 75. Po 76 vjetorin e çlirimit. E me mos e plak kështu, njerëzit kur ti ulin vitet, kjo janë gret çlirimit, ashtu dela. Ka çlirimin e Tiranës, jo çlirimin e kujtove tani, nëse foli apo nuk foli zoti Veliaj, se un nuk doja të eklipsoja zotin Braçe, ndaj nuk e përmenda kryebashkiakun. Por me që ti e do, e dua. Ti e do dhe ti e ke. Po. Ç'nuk ka ky bulevard? Një skuadër partizane sprapsi subin gjerman në betejën për radiostacionin. Por të marim radiostacionin. Tanku i madh u vërvit për para barikadës. Thonë se kanë dalë ca gjerat frikshme. Barikada quen. Tanku qëndroj në vend, kungëroj 2-3 herë. Pastaj filloj të kthehej me marshin e praps. Po ka dhe me? Ndërsa nga arkivat gjermane, ditari një ushtari gjerman do t'i përshkruan dhe kështu, ato 20 ditë luftimesh në Tiranë. Si kjo s'ke gojun? Të kryoj për shtypja se gjithë Tirana përbëj vetëm nga partizanë. Më falë një përka dhe me! Nga malet zbrisnin partizanë duke edhur granata. Një qërët frikshme! Ditë e na që ndruam shtrirë në baltë, një dorë tek arma dhe tjetërën hanim ose pinim cigare. Po që të bëmë o zë? Imaginoni qëfar kurajo. Kishin partizanët në përballin e tyre heroike, me makinerinë më moderne, ushtarake dhe superiore. Këtë djesh atë? Ta asaj kohë. Gëzuar festën e çlirimit dhe falënderit të gjithëve nga zemra. E dëgjove dhe zotin Veliaj, e doje dhe e pate. Ashtu dea, e bën eta, e bëjmë, e bëjmë, eta, e bëjmë. Më falë, Shoku Fiori, më falë, kam qeftë batutë. Haro që jemi në transmitim. Ashtu, më falë, më brëllam. Do them Shoku Fiori të isha unë atje. Ku moj? Te ceremonia, bravo. Kishte veshë kostum, zoti Veliaj. Po e pa, moj, e pa. A të isha atje, ti thoja po gjullafe. Po ja të ishe, shdo ti thoje. Gjaketa nuk është në mod, e para. Si shqipë ta në mod. Nuk e dinim këtë, zoti Veliaj, tjetër. Po, të isha atje, do ti thoja, zoti Veliaj, afro këtu të lutem, bëllu të përpara të bëj një foto në të dy. Dhe? Se ti e më i miri, se ti e më punëtori, se ti e punëbaruar, Dhe i pojën të gjitha këto? Ti sjellë, Shoku Fiori, se kë kam dëshirë. O, të marë dëshirë, të më merë njërë ata bodyguardët. E zotit Veliaj. Po të kumë, edhe të më përplasë njërë. Po nuk ka fatë fukarajme, nuk ka fatë, ja morë. Po kushe kishtë të fatë? Morë në të gazetarën, shikoj, Shoku Fiori, ja, shikoj, ja. Ja si e përplasin. Po jo, nuk ka fat fukaraj. Nuk ka fat bjond për bjond. Ja, Shoku Fiori, po. Nuk ka nuancën e bjondes të dur, Shoku Fiori. Gazetari. Po kush, ti e bjondja e dur, do me thashë. Unë jam bjondja e dur që të fik derën, Shoku Fiori. Dhe, nëse do isha aty? Do përplasësha. Publicitet. Fitolor, nëse keni probleme me fytin, është zgjidhja për të gjithë familjen. Rozi ka një tjetër mesazh. Faleminderit fundi Besa që na mbështet, do shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak në bum. Tamë, kishte përplasur me Shoku Fiori. Andaj
Gjirafa ka fytin më të gjatë në botë. Dhe çfarë bën ajo kur ka probleme me fytin? Vrapon që të marrë Fitolor. Fitolor i ri në formë spray me tre përbërës natural dhe të efektshëm të propolis, kamomilit dhe trumzës së ekër. Fitolor spray vepron me njëherë duke lehtësuar dhimbjen e fytit gjatë gëlltitjes dhe redukton kohën. Më efikasi në luftë kundër baktereve që shkaktojnë infeksion. Rrit imunitetin dhe shpëton fytin tuaj. Zgjedhni në çdo farmaci Fitolorin tuaj nga Fortex. E dim si shkon. Net pa gjumë. Punë pa lodhur. E lot. Faleminderit për atmosferën që na sollët. Tani do të flasim për COVID-19. Shifrat e të infektuarve janë rritur ndeshëm pavarësisht masave. Po që janë marr pas orës 10 të mbrëmjes kur të tërë jemi në shtëpi shokufjore. Po i mbajmë ato të shkreta maska, Rozi. Po i mbajmë, po i mbajmë. Po i lajmë edhe duart. Po i lajmë edhe duart. Po ruajmë edhe distancimin fizik. Po ndajemi dhe nga të dashurit, nuk po flem me ta. Shifrat janë rritur në mënyrë të frikshme. Qytetarët janë të gjithë të alarmuar. Të gjithë kemi krijuar tashmë atë paketën tonë të ndihmës së shpejtë me ilaçe shtëpi, me medikamente të ndryshme, pavarësisht se mjekët sugjerojnë që nuk duhet të merret asnjë lloj medikamenti pa rekomandimin e mjekut të familjes ose mjekut specialist. Madje shumë mjek ditët e fundit nëpër ekrane kanë ngritur edhe shqetësimin e përdorimit pa kriter të bombulave të oksigjenit. Në shtëpi ka plot persona që janë të prekur nga COVID-19 dhe që marrin oksigjen në kushtet e shtëpisë. Në treg thuajse nuk gjen më bombula oksigjeni, madje nuk gjen as aparatura që prodhojnë oksigjen deri në 5 litra me anë të energjisë elektrike. Mjekët apelojnë që bombulat e oksigjenit nuk duhen përdorur në kushte shtëpie. Përdoren vetëm kur pacientët kanë insuficiencë respiratore dhe atëherë merren vetëm me rekomandimin e mjekut specialist. Mjeku i familjes nuk të orienton dot, nuk të këshillon dot dhe nuk të sugjeron të përdorësh bombulën e oksigjenit në shtëpi. Është vetëm mjeku specialist që përcakton sasinë e oksigjenit që duhet të marrë një pacient. Të dëgjojmë thirrjet që kanë bërë mjekët këto ditë nëpër ekranet shqiptare, pikërisht në lidhje me përdorimin e bombulës së oksigjenit, dhe më pas do të flasim edhe për kërkesën e lartë që ka pikërisht për këto bombula këto ditë nga qytetarët shqiptar. Nga situata e krijuar në vend për shkak të pandemisë COVID-19, nevoja për oksigjen po rritet të ditë më shumë. Ndodh shpesh që qytetarët e përdorin oksigjenin në kushte shtëpie, por kjo mund të përbëjë rrezik për jetën e tyre. Mjekët të shqetësuar nga ky fenomen shprehen kategorikisht kundër trajtimit të thëmurve me oksigjen në banesë. Është thënë që oksigjeni duhet përdorur vetëm në kushte spitalore. Në asnjë mënyrë është me të vërtetë një risk shumë i madh që të përdoret në kushte shtëpiake. Në momentin që mjeku vendos që ky infektuar ka nevojë për oksigjen sepse ka një ngopje të pamjaftueshme të oksigjenit, ai duhet marrë oksigjen në kushte spitalore, se nuk është vetëm oksigjeni duhet marrë në kushte të veçanta me lagështim, me një matje të caktuar, me debit të caktuar. Pra mjekët apelojnë që nuk duhet përdorur pa kriter bombula e oksigjenit. Në momentin që një pacient ka insuficiencë respiratore, duhet të lidhet menjëherë me mjekun specialist dhe mund ta marrë oksigjenin pasi të hospitalizohet. Mirë po, situata realisht është krejt ndryshe. Qytetarët janë të alarmuar, jo të gjithë u drejtojnë spitaleve, jo të gjithë lidhen me mjekët specialist, ndaj dhe kërkesa për bombulat e oksigjenit është rritur ndjeshëm. Deri dje
për bombula oksigjeni dhe për atë aparaturën që prodhon oksigjen në 5 litra me anë të energjisë elektrike, mund të kishin nevojë vetëm të sëmurët kronik, por edhe ata mund ta përdorin në kushte shtëpie vetëm me rekomandimin e mjekut. Ndërsa sot të gjithë kërkojnë të pajisen. Ta ken aty. E ke vënë re që shumë qytetarë thonë, le ta ken, le ti aty. Si dihet ku, nuk i di. Duke u përpjekur të shmangin hospitalizimin, përpiqen të gjithë ta marrin pa rekomandimin e mjekut oksigjenin, duke dëmtuar veten, sepse siç kemi dëgjuar nga specialistët, ndonjëherë oksigjeni i tepërt i pacientit i krijon probleme në mushkëri. Probleme vërtet të rënda. Duke u nisur nga kërkesat e shumta të qytetarëve, ne bëm një vëzhgim në terren për të parë se si është situata. Por pavarësisht këshillave të mjekëve, qytetarët në panik kanë rritur çdo ditë më shumë kërkesën për oksigjen. Në redaksinë e misionit BUM kanë mbritur shqetësime nga shumë qytetarë, të cilët shprehen se kanë pamundur ta sigurojnë oksigjenin në kushte shtëpie. Ne bëm vëzhgim në farmacitë e kryeqytetit për parë se si është situata. Ku mund gjejmë bombën oksigjeni më? Është një kohë që është e depo, ta pys, bombullë oksigjeni janë bani ju? As aparat është bombullë, a është në ndes? Po ku mund këtë? Në bërë shtyra? Ska? Nuk ka, ka të shbërë në ndesë të ndej. Bombullë oksigjeni janë bani? Kemi disa numra të kontakti. Po? Po ja u ja dhe ju mund të prëmëtoni. Këto janë depo farmaci që e? Po, farmaci ose depo që meren me këtë punë, që jatin me qëra. Po dini gjësa mund kushtoj? Para disa kohës çmimi ka qenë 70 euro në muaj. Po tani është rritur. Edhe çmimi duhet të jetë ndryshuar edhe i vlerës, me sa di ka qenë diku prej 900 euro, po tani nuk kam informacion se diku është ideja e vështirë. Të lutem, ka nevojë për një bombol oksigjeni? Nuk ke. Është mungesë në fakt. Bombol oksigjeni, di që më mund të qenë. Një aty veta që keni pyrë, ne gjithë në thoni kam, thëma i kam, rëna aty. Për bombë la oksigjeni jam interesu. Ska. Bombë la oksigjeni kene, s'kene. Bombë la oksigjeni ku mund t'i gjej? Po të pysëm edhe bëhen shumë porosi nga farmacia. Po sa më kushtojnë to? Kjo merit me qërali, 100 lekë me qërali. Qërali? Me pak fjalë, Rozi, si që vure, kërkesa është vërtet shumë e lartë për oksigjen dhe e gjitha kjo për shkak të situatës së krijuar nga pandemia COVID-19. Qytetarët e thamë dhe pak më parë janë të alarmuar, kërkojnë siguri dhe këtë e shpjegon edhe mungesa e oksigjenit në treg. Është treg, në munges në thuajse të gjitha farmacit. Nuk ka as bombula dhe as aparate oksigjeni. Okej, okay, jam e qartë. Tani një pytje kam u Shoku Fiori. Pa. Në për depo, ka oksigjen? Farmacit na orientuan tek disa depo farmaceutike dhe ne pyetëm nëse kishte bombula oksigjeni, nëse kishin aparatura që prodhojnë oksigjen dhe në 5 litra dhe përgjigjet janë këto. Farmacit na adresuan tek disa depo farmaceutike dhe ne i kontaktuan këto të fundit për të pyetur nëse kanë oksigjen apo jo. Përshëndetje, interesohen për oksigjen, ju lutem? Për bleri apo për qera, se për qera së më kanë gjela se dhe një sot. Për bleri e sa kushtojnë? Për bleri është 900 euro me 2 vjetë garanti. Për qera së të smetë, da se me lirohet me një. Keni bombëllë oksigjeni? Jo, nuk po. Nuk keni fare, as aparat? Po, ave, as po për atë, një gjerë, po. 250 aparat, që janë në tek, po shkojnë dhe përthënë të i thënë në lave dora në dorë, dhe përthënë nuk po arritë i kapi neve, dhe edhe vini i sasive, bombër 2 ose 3 fokën ditë. Po sa mund të presun që të ma siguroni një? Ka, me të në drejtë nuk i di për sa. Po për të shqitur? Kene dhe për bërë, janë diku të 1 milion dhe 100 mijë lekë. Që në ka rritur, se mbaj mund që ka qënë diku të 900? A di që është puna, edhe ato nga jashtë shtetit, di dora dora që në në qëmi. Interesohen për bombër oksigjeni, ju lutem? Nuk e di. Kam nevoj urgente për një bombër oksigjeni, ju lutem? Nuk ka fare? Jo, jo, munges, munges. Po sa mund kushtojnë këto aparatet? 1 milion e ta. Që në ka rritur gotë gjas? Të shtrejt, i që në pasit. Ta një pak më shtrejt akoma. Kam nevoj për oksigen, për aparat, bombër? Po, me të nuk të një mojtë, nuk kam atet e një. Sa kushtojnë që ta kemë parasysh, lutem? Me qëra mund
për 15 ditë 75 lekë vitra shqiptare. Me qëra po për të shqitur? Për të shqitur është 900 euro. Do me thonë janë që kanë rritur shmimet? Qiraja është rritur, është për këtë, qiraja është rritur, është për këtë të. Interesohen për bëmbur e oksigenit, lutem. Se për të të momenti, nuk është e kam gjatë, dhe nuk në të mojë do, për 2-3 ditë, sa maksimum e rubin në aparatët e tja. Kështë vitë është 500 euro, dhe sa vitë vitë është 1500 euro. 1500 euro? Po. Kam mungesë, për bete nga që për nuk kanë të rikë, ka shumë raste të cilë drejtohen me Covid dhe janë të gjithë të shpërndarë, ndaj nuk kam gjëndje. Duar të rrokasim sepse ne e vlerësojmë punën e farmacistëve, vlerësojmë edhe punën e depove farmaceutike sepse shpeshherë janë kthyer në shpëtim për qytetarët, sepse ka plot qytetarë që e kanë marrë bombulën, kanë marrë dhe rekomandimin e mjekut dhe e kanë përdorur edhe në kushte shtëpie, por fakti që ka kaq shumë kërkesa për bombula dhe për aparate oksigjeni, tregon se ka diçka të madhe që nuk shkon, diçka që nuk shkon në lidhje me gjithë menaxhimin e kësaj situate. Ne nuk jemi këtu për të gjykuar askënd, jemi këtu për të sjellë realitetin, dhe realiteti është ky, qytetarët janë në alarm dhe për këtë arsye kërkojnë bombula oksigjeni kudo, në përfarmaci, në përdepo farmaceutike. Këtë e tregon edhe rritja e çmimit, këtë e tregon edhe mungesa e bombulave dhe aparateve të oksigjenit në treg. Ndaj duhet gjetur një zgjidhje, dhe zgjidhja nuk vjen nga qytetarët, zgjidhja vjen nga ata që kanë marrë përsi për ta menaxhojnë këtë situatë, sepse është vërtet e trisht që qytetarët enden lart e poshtë për të gjetur një bombull oksigjeni, për të marrë me qëra një aparatur që prodhon oksigjen deri në 5 litra, sepse kanë hall, askush nuk e kërkon një aparatur oksigjeni për qef, për të fërtuar ngacë nga nevoja. Dhe fakti që kërkesa për oksigjen është kaq e lartë nga qytetarët shqiptar, duhet të shërbejë si një këmban alarmi për politikë bërësit dhe për ata që kanë marrë përsipër të menaxhojnë këtë situatë vërtet të vështirë. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për sot. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.